Bashkia Lezhe po tregon vëmendje edhe në mbrojtjen e shtimin e sipërfaqeve pijore me mbjellje të reja, duke ndërhyrë në zona të zhveshura kodrinore e me risk për sa I takon problemeve erozive. Së fundi, punojnës të drejtorisë së bujqësisë dhe nëzënës të shkollës së mesme punuan për mbjelljen e fitanëve pijorë në zonën kodrinore të Blinishtit, një sipërfaqe thuajse e zhveshur nga pyjet. Pas hapjes së gropave u mbollën 1000 fitanë pijorë pishe dhurat nga subjekti Frangaj. Përgjegjësi I sektorit të pyjeve pranë drejtorisë së bujqësisë të bashkisë Lezhë, Artan Palushi, flet më në detaj për punën që po bëhet dhe ndërkohë apelon për sensibilizimin e komunitetit në kujdesin për mbrojtjen e pasurisë pijore. Kemi planifikuar që ta fillojmë nga Blinishti mundësit për të shtuar si përfaqet e gjelë për ta pyjore. Sot në këte objekt, pasi ka tre ditë që punohet këtu, momentalisht po bëhet mbjellja e fidanëve të pishës së but, pinus pinea, të cilët do të sigurojnë gjeneratën e re të pyllit të kësaj zone. Kjo është një mundësi e mirë për ta pyllzuar këtë zonë, gjithmonë në kuadrin e krijimit të pyllit, I cili do të ushtrojë funksionet e veta për sa I përket prodhimit të masës drusore, por edhe efekteve të tjera që jep pylli që kanë lidhje me pastrimin e ajrit, mbrojtjen e tokës nga erozioni dhe rreshtjet, si dhe ky lloj pyjor që po mbillim këtu, frutat e cilit përdoren edhe në gastronomi. Pra, është një objekt që do japë shumë rezultat në të ardhmen. Përfitoj nga rasti që të bëj një thirrje komunitetit kësaj zone të cilët të ndërgjithsohen dhe të jenë vëmendshëm për ta ruajtur, pasi të gjithë jemi përgjegjës që këto fidan të rriten, të zhvillohen në mënyrë që të sigurohet e ardhmja e pyllit të kësaj zone. Bashkia Lezhë po punon për zbatimin e projekteve të pyllëzimit edhe në njësitë e tjera administrative, me synim shtimin e sipërfaqeve pijore si një ndër faktorët kryesorë në parandalimin e fenomenit eroziv, sigurimin e një mjedisi e klimit të shëndetshme dhe një jetë më cilësore në komunitet.